Mirdita Shqipe ku do qeni. Kam një pyetje. A është e mundur që një autist të flasë gjuhë të huaja? Për shkencën është e pamundur që të flasë gjuhën që ai ku ka lindur, me prindrit ku ka lindur. Merrini me mend me gjuhë të huaja. Është pothuajse e pamundur për shkencën. Por dëgjojeni këtë histori unike, e veçantë, por e vërtet. Është e freskët dhe ndaj ndiqeni me kujdes për të kuptuar jo vetëm mendjen e njeriut, por dhe që ne nuk kuptojmë shumë dhe kujtojmë se njohim gjithçka. Kush është rastisht nëse nuk e keni bërë ende, lidhuni me këtë faqe që të shihemi sërish dhe faleminderit që jemi për bashkë. Atëre, një çift nga Brazili kanë 3 fëmijë. Mirë po, fëmija e tretë kur ka lindur para ca kohësh, para 7 vite më parë, ai filloi me fjalë që mos kishte interaksion me fëmijët e tjerë. Dhe qëndronte gjithmonë larg. Ata nuk e kuptoni pse rrinte larg. Në fakt ai loste gjithmonë vetëm. Shkonte në një cep dhe loste vetëm. Mirë po, kur arriti moshën 2 vjeç, që duhet fillonte të komunikonte, nuk fliste asnjë fjalë. Në fakt, me kalimin e kohës, ata e çuan edhe tek në kopësht me shok, me miq, por ishte e pamundur. Kaloi vite, pra kur ai mbushi 4 vjeç. Dhe në moshën 3 vjeç e gjysmë, 4 vjeç e çuan në psikolog. Dhe psikoterapeuti i bëri një test pra për të kuptuar se çfarë niveli kishte të gjuhës. Dhe tha psikologu, dëgjoni me kujdes, psikoterapeuti tha, është e pamundur, tha që ky fëmijë tha të flasta. Kështu që nga sot tha mbylleni, tha vulloseni, tha mendjen tuaj dhe mbylleni këtë kapitull sepse ky fëmijë tha nuk do flas më. Po flasim për gjuhën portugeze, pra që flasin brazilianët. Mirë po, çfarë bën? Pas moshës, pra pas asaj moshe, 4 vjeç e gjysmë, 5 vjeç, ata e mbajtën në shtëpi, nuk e çonin tek azili. As me shokët nuk e lini që t'ikte, sepse mendoni që filluan që ta tallnin shokët. Dhe rrinte në shtëpi. Ai çfarë bënte? Shikonte YouTube-in. Rrinte këtu dhe shikonte orë të tëra YouTube-in. Dhe gjën e parë që foli ishte anglishtja. Nuk fliste gjuhën e tij. Pra, gjuhën braziliane, por foli në gjuhë anglishte. Me një fjalë, si ndodhi? Erdhën disa kushurinë të tyre që rrinin në Amerikë dhe fëmijët e tyre që rrinin në Amerikë të këtyre brazilianëve flisin më shumë anglisht se sa portugeze. Dhe me djalin, kur erdhën, u futën aty në dhomë, shikoni që mes njëri tjetrit fëmijët flisin anglisht. Dhe u çuditën prindrit, pra brazilianët, u çuditën me fëmijën e tyre që po fliste anglisht. Dhe nëna e tij filloi që të qante nga gëzimi. Mirë po nuk mbaron këtu kjo histori. Dhe filluan që ta çonin edhe një herë tek psikologët. E dini çfarë bëri psikologu tjetër? I dhan pastika. I dhan ilaçe. Ilaçe, sepse me ilaçe njeriu mëson gjuhë të tjera. Unë nuk e dija këtë. Ka disa, sepse unë e kam thënë gjithmonë, ka disa arkitekt që bëjnë një shtëpi 2 kaçe dhe rrëzohet, por ka arkitekt që bëjnë pallate 20 kaç, 50 kaçe dhe nuk rrëzohen, sepse varet nga profesioni që ka dhe sa i mirë është ky arkitekt. Pra, kështu ndodh edhe me psikologët, ose edhe me mjekët. Një mjek mund të të shkatërrojë dhe ti nuk e di. Ndaj duhet patur kujdes. Me mjekët po flas, edhe me psikologët në këtë rast. Dhe po thoshja që ky i dha këto ilaçet. Kur shkoi në shtëpi, i tha i shoqja saj, tha, jo, se kur erdhi nga puna, nuk do t'i japim asnjë ilaç, do ta lëm këtu, tha, tek kompjuteri. Dhe kështu bën, e lan te kompjuteri. Merrini me mend. Sot Rafaeli ka mësuar 9 gjuhë, së bashku me gjuhën e tij, pra portugezen, ka mësuar 9 gjuhë dhe flet në mënyrë të rrjedhshme. Askush nuk di ta shpjegoj se si është e mundur që një autist të mund të flasi 9 gjuhë. Është e pamundur. Pra shkencërisht është e pamundur dhe pyetja e madhe që bën shkenca është sepse tani, shiko çfarë bëjnë tani, sepse si është njeriu. Tani po e marrin që të bëjnë teste, të kuptojnë se çfarë ka zhvilluar këtë mendjen e tij që flet 9 gjuhë. Pra ai që mësoi nëpërmjet YouTube-it, tani flet 9 gjuhë. Pra dëgjoni, shikoni se sa pak njohim ne dhe se si mund ta shkatërrojmë një njeri. Sepse në atë parë njëra ai psikologu i parë donte ta shkatërronte kur tha që nuk e shkatërroi, kur tha që nuk di gjë. Po mos të kishte një kompjuter, kjo shtëpi, mos të kishte asnjë telefon, asnjë kompjuter. Ai fëmijë, si do mbetej? Do shkatërrohej. Pra e zëm sikur do ishim 50 vjet më parë, që s'kishte kompjuter dhe telefona. Si do t'ja bënte?
Pra do ta shkatërronte mendjen e atij njeriu, e atij fëmije, ai psikologu. Dhe tjetra, psikologu tjetër që i dha ilaçe, mundet që të ndryshoj mendja e njeriu nga ilaçet ndryshon, por jo që të mësoj gjuhë të huaja, ose ta nxis për gjuhë të huaja, ç'lidhje kanë ilaçet. Në fakt nuk ja dha fare jati, por ishte vetëm kompjuteri, ai kompjuteri aty që i mësoi gjuhët, sepse ai duke dëgjuar nga mëngjesi deri në darkë, të vetmi shok që kishte kompjuterin, të vetmin shoqe që kishte kompjuteri. Dhe sot Rafaeli që është 7 vjeç di 9 gjuhë të huaja. Pra 9 gjuhë. Le të themi 8 gjuhë të huaja së bashku me portugezin që është gjuha e tij. Dhe po thoshja, si është e mundur që njeriu kujton se di gjithçka, po nuk di asgjë, se po bërtasin këtu. Dhe doja t'ju pyesja sepse mes nesh kemi padyshim njerëz që kërkojnë këto informacione. Unë e them gjithmonë, unë flas gjithmonë në mënyrë plurale, por e them gjithmonë që informacioni është tepër i rëndësishëm, sepse shumë prej nesh kërkojnë informacione. Dhe informacionet janë të rralla, por varet se si, kush i thot dhe ku i thot. Me një fjalë, informacionet që japim këtu ose që jap unë këtu janë gratis. Nuk është se duhet i pagoni. Kështu që unë nuk kam asnjë nuk kam përse t'ju gënjej, përveç se këto informacione i gjeni gjithandej. Ju mjafton të kërkoni të gjitha ato që ju them këtu. Çdo lloj argumenti që them, mjaft që ju ta kërkoni dhe i gjeni. Në këtë rast edhe Rafaeli, siç ju thash, i kësaj familje braziliane, një autist që flet 9 gjuhë. Pra 8 gjuhë plus gjuhën e tij. Ai tashmë flet gjuhën braziliane, pra portugezen, dhe un'altra volta. Sono andato via da qua, cazzo. Sono andato via da lì per stare qui un po' più calmo. Un'altra volta qua, signora. Megjithatë, doja ta diskutoja me ju se ka disa çfarë bësh ja dhe kjo zonja e shkret aty e çon këtë fëmijën aty, mua më vjen keq për fëmijën se dhe ky pas ka probleme. Po un jam duke bërë një video dhe dëgjohet zëri i saj, kështu që ç'të bëjmë. Shiko, dua të them dhe diçka tjetër që është e rëndësishme. Është për t'u theksuar që kryesisht shpeshherë janë familjarët që dëmtojnë vetë familjarët. Për shumë arsye. Për shembull, kemi një shokun ton këtu, kemi shumë, por një që kam thënë në video, që është nga Kosova, që vetë familja e çoi tek psikologu, e shkatëruan psikologjikisht, sepse ai thoshte që ishte në kontakt me disa forma të tjera jete, me alien, me pak fjalë. Dhe e shkatëruan vajt të çonin tek psikologët dhe tani e kanë mbyllur brenda dhe japin pastika ai nga truri, nuk është mirë. Dhe na i ka thënë këtu dhe fillimisht tha që unë nuk dua t'i marr nadirta. Unë s'kam asgjë. Ma tha që atëherë dhe ishte shkëlqyeshëm nga truri. Sepse ne nuk kuptojmë, aq dim. Ne na duket sikur dim më shumë dhe bëjmë eksperimente me njërin dhe tjetrin dhe janë familjarët ata pra që të parët që shkatërrojnë vetë pjesëtarët e familjes. Do ja u them se përse. Po mirë, e zëm sikur ai thot që jam në kontakt me alienët. Ku është problemi, sepse nuk po e kuptoj. Ku është problemi që ai thot më thon diçka, më flasin në vesh. Por ana tjetër, që është akoma më e rëndësishme, flasin që prej kohrave antike, thonë që ka fantazma, thonë që kanë ëngjëj, apo dikush flet me njerëzit me fjalë me anë të mendimit, ose ëndrat, ose ka miliarda gjëra që ne i kemi hasur këto dhe janë në kulturën e çdo populli. Pse duhet ta shikojmë ne në mënyrë të çuditshme sot? Për çfarë arsye? Pse duhet të themi ne jo, po nuk ekziston? Kur që nga kohrat e lashta vazhdojnë që të thonë kështu. Atëre askush nuk i çonte fëmijët e tyre tek psikologu vite më përpara. Si gjeti gjë? Nuk vran kënd. Apo jo. Ja u them sepse shumë prej nesh kanë nevojë për këto informacione dhe kanë nevojë për këto fjalë. Kështu që pres komentet tuaja, diskutojeni, lini komente dhe shpërndajeni këto informacione. Hajde, ditë të mbar.